Come posso fare un minuto a morire? Che da gusto. Di canvota. Io mi si canvota. Intellettuali, sciur, indurus. Dottori e famsa. Pensiero da poco. Metta coda, metta male. E la ruga che tu fa così sei niente. Ma da monoglio, se ti prendi. Ma dai, diciamo. Ma da sotto la scusa, tu non capo. Qui è una certuna che ha dritto, ma questo è che dritto, dritto. Con il sud dei capo. Ma che era un sud dio? Ma che era un sud dio? Kanë gjeje këtu e fare të stajgjë moli, po me e shtë adje, po, e kanë gjeje këtu e tota lista jo. Po më e kanë gjerë, po e ke pasë, duen me më hu këta e me maja ta. Halal që dhe njerë, ta shofën edhe Tirana, edhe njerëzit se ka djemlura. Mas Dom Nikol Kaqorit ka dhe tjerë që i shërben venit vetë. Bravo qoftë. Jeni shumë nderuar që sot ju veni një diçka të madhe në vend në vetë ku duhet. Birin e Lurës. Shumë të bukur për veten tuaj, për kombin, për zonën, për Dibrën. Jeni shumë të nderuar, shumë të nderuar. Zoti qoftë edhe ti. Kse vlerësoni këtë gest? Të këtyre djemve lurian të cilët pikrisht në prag të 28 nëntorit shkojnë në vendlinën e tyre për të respektuar një nga figurat më kryesore të historisë së Shqipërisë, Dom Nikol Kaqori. Ky gjest është gjest fisnik, është gjest shumë i madh që djemt e Lurës e qojnë në vend amanetin e Dom Nikol Kaqorit. Dom Nikol Kaqorit që figura madhe e Dibrës, e kombit shqiptar, dhe meriton jo vetëm në Lurë, që është vendlindja e Dom Nikol Kaqorit, por e meriton në mes Tiranës, sheshit Tiranës të vetë, për mendorja e Dom Nikol Kaqorit. Sa është bashkëluftar e bashkëfrimtar i Ismail Qemalit. Dhe këto djemë të Lurës që sot kanë bërë këtë vepër shumë të madhe, është vepër e tyre, është vepër e këtyre djemëve që me mune, me djerës nuk kanë me ashtu tjetër, arrin dhe vendosin përmendoren e Dom Nikol Kaqorit në vendlinën e vetë, në qendër të Lurës. Këto janë djemë të nderuar, Zoti i nderoft gjithmonë, e inshallah vetëm për të mira edhe për gjënat mëdhaja shkofshin Lurë këta. Janë bi të nderuar të Lurës. Faleminderit. Nderuar qofsh edhe ti që jeni këtu. Nderuar, të nderuar. Tashi po ndonë vetë. Thank you.
Na serio si njih. I oni nga malizni, shqiptarë, ja unë qime. Kretarë të mundë. Në banë gjenë të bukre së lëdhën bura të bukre. Ashtu, a? Po ka sem? A ti në shkojnë. Si e galotë. A jemi e. Mi. Po ju mira? Mi. A jemi e. Mi. Si, si, si. Mi. Po që të po qime, që ti gjemë? Këtë si jeni kamera, hajtë! O, në shpi për qepu! Hajtë pulli! Mirë se gjithë! Hajtë mirë se erdhe që një sula! Urë dhoni, hajtë! O në djatë e zotis, mirë se gjithë ka bulli! Mirë se erdhe! Ullu! Gjithmonë për të mira i shabë! Mirë se erdhe! Mirë se gjithë më shpi për qepu! Shurë që vjetonë! Fëllë nërit! Hajtë mirë se erdhe! Shurë që vjetonë! Zërë do që mirë se erdhe! Festën e flamurë. Faleminderit do Sherif, o ju shikatë në ju që këtë jaurë, faleminderit në ju. I nërit o gjaku kullës koqekve gjithë jetër. Faleminderit, bashkë me ju. Edhe qofshin të ruar ti që i prejt miqë. Faleminderit, Sherif. Për nëzër, gamët. Gëzuar edhe për mbarësin. Faleminderit. Gjithmonë, inshalla, është mirë dhe të mira. Shërin të rishë si? Mi, mi, së të gjithëm. Mister, gëzuar festën. Faleminderit. Gëzuar pavarësinë. Faleminderit. Do frik, mister, do frik. Mister gjetëm gëzuar. Faleminderit. Në këtë kull, u lufshi kam të ju, faleminderit edhe ju për mundimin që keni bërë për ta thonë. Po të mersi edhe vetë. Faleminderit. Si ke hallet? Mirë. Ju shikam të bëni edhe një herë. Ju më qof e turit nëra e Irzit. Qof me ne. Ose mister, do. Mister gjetëm. Se kamë humor. Ju shikam një herë, faleminderit që erdhe në Rrobë të vit. Mirë, mirë vaj gjithë. Si ma të shikështu ishë qërti? Filo me në sejë. Mosë të djetë, kapë një djetë. A një anjë, kapë se të nështë të gjatë. Burrat nuk i djetë gjë, orë të... Orë të jali koqekut. Je djetë në rizmi koqekut. A bre, ka lje e qërë, bre. Kënë doktori? Doktori, kanare dë njërës tjerë ka tiranë, kanare dhe i... Në imë, është e edhe. Në imë, busim ka dhe i shëfki prejqi. Shëmsi prejqë. Shëmsi u me gjithë. A, me Amerikë. Të dyja, dhe Amerikë është? Të dyja. Ka ardhe profesor, doktor. Në zbiko qeku kafe, u pift me burat mirë gjithmonë në këtë derë. Fale me Amerikë, të më gojë, si... Mëse u gjithë në to. Shëmë me ru, e në këtë respektu. Shëmë me ru, e në sër. Gjithmonë për të mirë, të ashtë me dyja të në qinë. Fale me Amerikë, e gëzuar gjithve. Gëzuar qëfë. Në zmi qof i gëzuar. Faleminderit, Sherif. Gjithmonë gëzime e të mira pashë në shpital. Faleminderit, Sherif. Vishë në gëzime e të mira pashë në Sherif. U faleminderit për mundimin, se edhe kjo mundim është për darën dhe i këtu. Në zmi, shumë kemë pi bashkë, por kjo kafe do të marrë me në brez pas brezit, se është kafe e 100 vitër. E 100 vitër. Kafe e Don Kaçori. Kafe e Kulz. Ate gëzuar? Urime në gjurë. Gëzuar gjithë lurianëve. Gëzuar gjithë lurianëve. E festa e gëzime bon frikinet. Falemderit. Prisit e dhe për të fejtë.